A rrezikon Gostivari të mbetet qyteti të moshuarve, është brenga atyre që vazhdojnë të jetojnë këtu e që kanë një arsye që ua ka pamundësuar ikjen, në kohën që masiv mbetet migrimi i të rinjve nga vendi. Në ndërku që ikja vazhdojnë përditshmërisht, tani më ky fakt ka goditur fort edhe shkollat, tek të cilat numri nxënësve jo vetëm që është përgjysmuar, por tashmë edhe paralele të tëra janë para rrezikut të mbylljes, sepse nuk kanë nxënës për t'i plotësuar. Përgjegjësia e sektorit të arsimit në komunën e Gostivarit, Aslian Snopçe, thotë se për këtë vit shkollor, rreth 80 nxënës janë çregjistruar dhe kanë shkuar me familjet e tyre në mërkim. Kjo është një numër shumë i madh e që të ndikon në zvoglimin e mëtejshëm të numrit të nxënësve në përklasa. Pikërisht kjo ishte arsyeja që në seancën e fundit të këshillit komunal, u miratua edhe vendimi formimit të paraleleve me më pak nxënës, me qëllim që të mos reduktohet akoma më shumë numri i tyre edhe ashtu i zvogluar. Fatkeqësisht, ashtu si edhe në komuna tjera, edhe në qytetin e Gostivarit, veç më është migrimi masiv. Për këtë vit shkollor, sipas informacioneve të fundit që janë të regjistruar edhe në shkollat e qytetit edhe ato rurale, mbrin numri afërsisht 80, që nuk është një numër i vogël, por kjo është dhe ne do të mundohemi si e si me anë të kushteve, me anë të mundësive në përshkolla, prandaj edhe mundohemi që sa më shumë të krijojmë kushte që fëmijët të ngelin këtu, të shkollojnë në vendin e tyre, mirë po realiteti është ky tash për tash. Rreth 530 fillorist sot ulën për herë të parë në përbankat shkollore në të gjitha shkollat e komunës së Gostivarit dhe rreth 700 të tjerë regjistrojnë në vit të parë në përshkollat e mesme publike. Kështu njofton Snopçe, teksa shprehet e lumtur me numrin në rritje të nxënësve të shkollave të mesme. Ajo thos se krijimi i kushteve të mira në shkollat e Gostivarit ka tërhequr nxënës edhe nga komuna të tjera. Numri është aty edhe si vitin e kaluar, pak dallon nga ajo, afërsisht 530 nxënës e fillojnë vitin shkollor, aty në u dëshirojmë suksese, lumturi, harmonisë, pari shëndet, po edhe prinderve dhe mësimdhënësve u dëshirojmë durim, sakrificë, punë për kushtim, që prej atyre të dalin në të ardhmen yjet më të mira, të dalin shkencëtar, të dalin dietar, të dalin mjek, kjo është dëshira më e madhe e jona, e gjithë neve. Ndërsa të mesme, kjo ndryshon pak dhe për fatë mirë, këtë vit kemi afër 700 zënës, më thënë barojmë 530, ndërsa fillojnë vitin e parë 700 zënës, kështu që kemi edhe nga qytete tjera, edhe nga fshatra tjera, nga zënës nga Tetova, nga Rostushi, dhe është numri i kënaqëm. Dhe teksa flet për tërheqjen e nxënësve nga komunat e tjera të vendit, numron edhe investimet më kapitale që janë kryer gjatë pushimeve verore në për të gjitha shkollat e Gostivarit për të mundësuar nxënësve kushte sa më të mira në përshkollat ku po e ndjekin procesin edukativ arsimor. Çdo ditë punojmë në drejtim, veç e shihni sot në shkollën Debreshmo, veç fëmijët kanë kushte, mund të themi si në shkollat private, kushte fantastike, ndërkohë është investuar edhe në shkolla tjera, veç investimet vazhdojnë, është investuar në shkollën Goce Delçep, edhe atje janë renovu disa klasa, përveç lyerjes edhe janë pajisë edhe me mjete, toaletet e reja tash janë bë, në shkollën Bashkimi gjithashtu kemi kënd të rit lojrave, një risi që hapet edhe qëndrimi ditor në shkollën Bashkimi prej këtij viti, që vërtet u lekson prindërve të cilët janë të punësuar që t'i lejnë fëmijët në qëndrimin ditor. Edhe atje kemi renovim të toaleteve të tërsishëm, dyerve, ndërimin e dyerve, edhe ajo shkollë do të ketë një pamje tjetër. Në shkollën Liria Raven dhe Vërtok punohet, veç në Raven janë kry punën, ndërimi i plakave të koridoreve, renovimi i toaleteve është bërë, në shkollën e Vërtokut gjithashtu lyerje, renovim i disa klasave, renovimi i toaleteve. Në shkollën teknike më është veç duke u punuar, renovimi tërsishëm e pjesës së vjetër, lyerje dhe presim me projektin e gizit edhe mjetet të sjellin, projekti që është tash që realizohet është me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Gjithashtu në shkollën Forinë dini se mbaroi edhe përfundimi i fasadës së shkollës Forinës, do të thonë gati në gjithë shkollat të shpunu gjatë pushimit verë.
Ndryshe, edhe ky vit shkollor po fillon me problemin e viteve të mëhershme, mungesën e librave. Nxënësit e klasave të 6-ta do të presin për tekstet, sepse ende janë në fazë të miratimit, kurse nxënësit e klasave të 3-ta, të cilave u janë miratuar tekstet e reja, do të presin deri në botimin dhe shpërndarjen e tyre graduale në përshkolla.